Në lidhje me vikrin, e mëngjesit dhe mbrëmjes, para së qaroj se si është ajo, ndoshta është e drejt të bëjmë së qarim shikuës vetë, së letë nga përcjelin, se jënë disa lutje që Muhammedi, lavdrimi dhe pashe qofshim bitë, ka pas praktik të thot, thot gjatë ditës dhe natës dhe ato lutje nëse i mbledhëm në tërsi janë prafërsisht lutje që thuhen për mbrenda 10 minuta apo 15 minuta janë, janë disa libra në cilat për mbledhën përgjësisht të lutje e keni në librin e mburoja muslimanit aty është një kapitull ku janë të radhitur a këto lutje një pas një dhe është synet që ato të ledzohen gjatë natës edhe pas përëndimit apo pak para përëndimit të djelit ose e, e, gjatë sabat mas namazit të sabahit. Kjo është koha kur preferohet edhe kur Muhammedi Lavdrimi dhe pasha që është imbite e ka praktiku ledzimin e këtyre lutjeve. Mirë po nëse neve për ndonjë arsy, neve do të akim për asyshë se kjo është synet, nuk është diqka obligative, nuk është diqka që nëse lejmë kem bandë një mëkat e kështu me radhë, jo, është mirë me i praktiku dhe kemi shpërblimet të shumëta për shkakt kësaj praktike, po gjithashtu edhe në hadithet seket për vleren dhe shpërblimin të sinë arrinë besimtarë nëse e lezën këtë lutje apo atë lutje e kështu me radhë. Por nëse neve e, nuk kemi kohë, ose kemi harru, ose po e themi koha 15 minuta tash për shkak të rrethanave të ndryshme puna e kështu me radh, do të nuk nuk marrëm kohë për mu ul në atë moment mi lexu dhe don mi lexu gjatë ditës, themi se edhe kjo është e drejtë, është më e drejtë të veprojmë kështu sesa të lajmë në tërsi. E, për faktin se njeriu këto lutje nuk janë specifike që ndërlidhen vetëm në atë moment dhe nëse bëhen në kohë tjera atë nuk është valide. Për pra arsye se shumica e këtyre lutjeve thot kush pejgamberi sa selam thot kush e thot kët gjatë ditës, kush e thot kët gjatë mbrëmjes, në disa hadithe ka ardhur në mëngjesin e ditës e kështu me radh, por nëse thuhen brenda ditës atë shpërblimi nuk ka dyshim se arrin. Por më e drejtë është thuhet në në momentet që janë para pa ashtu si siç përmendëm më herët. What did they must